Përshëndetje të nderuar miqtë e mi, ja ku po ritakojemi sërish me mua Tirona Lilin këtu në kanalin Monitor TV për të komentuar pak ngjarjet në Big Brother VIP Kosova. Tani, jeta na sfidon, jeta është një sfidë, mund të kemi gjëra të paimagjinueshme, na ndodhin gjëra që ne nuk i presim, si historia që në fakt përflitet jashtëzakonisht shumë në rrjetet sociale e Labinot Rexhës, një histori që po komentohet në për të gjitha rrjetet sociale. Tani, unë them që këto historitë janë shumë të ndjera, sido që tjetë Stefania, gruaja në fjalë, duhet të jetë sinqert dhe duhet të jetë drejt në atë që thotë se shkatëron familje. Por, në anën tjetër, gabimi i Labit ku ishte sonte, nuk duheshte në asnjë mënyrë që të nxjerrë një emër, qoftë ajo edhe familjarit të tij apo mikut të tij, sepse mendoj që derisa zotëria në fjalë, që pretendohet të jetë babai i këtij fëmie që fatkeqësisht u bë virtual, nuk e pranon që ta pranon fëmijën e tij, atëherë pse duhet që të përmendet emri? Nuk e dim se në çfarë e thanash, do me thënë vjen ky fëmijë, nuk e dim se si ka mbetur shtatzën zonja në fjalë, mund të jetë edhe nga një dashuri që nuk ka patur, do me thënë një fund të lumtur, gjithsesi nuk është e bukur. Unë uroj që Labi të ketë jetën me bashkëshorten e tij, uroj që të kenë këtë dashurinë që kanë, pash në sytë e Labi sepse kishte frikë që mos ta humbën bashkëshorten e tij, do me thënë pash një lloj stepje. Por gjithsesi unë apeloj kundërdrejt të gjithë gazetarëve dhe të gjithë atyre që merren në fakt me këto komentime, të jemi pak më të përmbajtur, të jemi pak më të, le të themi, më të vëmendshëm në atë se ç'publikohet, sepse nuk është e bukur se në fund të ditës lëndohen familje. Unë gjithsesi atij fëmije ju uroj jetë të lumtur, sido që të jetë, edhe më vjen shumë keq që u përmend një emër brenda kësaj shtëpie që ndoshta edhe sonte ajo familje është e shokuar. Ne do të presim reagimin edhe nga familjarët e Labit, me patjetër që ndoshta do të reagojnë pasi që është përmendur emri i atij brenda, por gjithsesi unë mendoj që le ta komentojmë Labin brenda kornizës së lojës dhe jo të dalim përtej saj.